Tema më e shpesht, ai tregon rastin e një çifti që kanë vendosur të ndahen 2 ditë para martesës. Po këtu, për para, për shembull, kur ju nda, dikush e ka marrë fajin. Ose ka qenë burri fajtor, o shpall që ka qenë fajtor, ose gruja. Kurse tash gati që të dytë për bajnë fajin. Jo vetëm njëni. Nuk po mujsh me thonë që vajza ka qenë fajtore, edhe ose djali. Të këta kena pas rast edhe 2 ditë darsma ka qenë, na kanë thirri, kemi shkatrru. Fill pa kur një sen. As nuk kanë pas sharje, as nuk kanë pas ngucje, as përlamje, që faktikisht sun po jetojmë së bashku. 2 ditë para martesës, ka bo vaki, 5 vite ka shkua vajza me djalë, kanë kry fakultet, e din edhe zotri Duraki, nuk po dojmë me cek kush, mas 5 dite, mes 5 vite e kanë kry fakultetin, 3 ditë martes kanë pas, edhe nuk po mujna me jetu. Aty, tash me thonë vajza, nashta mos po gabojmë, po me thonë djali nuk thojke që është fajtor, ka qenë qështu. Po, na dim që edhe as një tro familjet mu zëmru jo. Përshëndetjet mira, jemi përshëndet me ta. Na nuk i kemi dënua, na nuk dënojmë kërkan, po na kem qef që ato shpenzime që ja kanë bo qikës, për shembull mi ja kthy, ose djalit, a qështu? Dënime na nuk mujna se na nuk jemi gjukat me i dënu, po i mormi do mosa pak të rrepta. Që ato shpenzime që ja kanë bo djalit, me ja kthy ose qikës, që to i mujna mi bo, se dënime nuk kem drejt na mi bo ato për ndryshe se si jem gjukat na. Ka pas raste që këtu në fshat ka pas një telashe të madhe, edhe kanë qenë shumë njerëzit e vetë, edhe e ka krye. Dhe me thonë, pa kur farë problemi. Atëherë që i tha zotri Doraki, jenë ngucë për qenë, jenë ngucë për megjë, jenë ngucë që si sene. Edhe kanë pas raste që ai shoqi e ka pranu më burgin, u rregullu krejt, i kanë rriqë. Pa problem. Shabani, që pleqnon që shumë vite, tregon që rastet ishin shumë më të vështira në kohërat e vjetra se sa tash. Në raste të tilla, sipas tij, nuk mungonin as lotët. Se atëherë kanë hi në rbes njerëzit, nuk i kanë dhënë bes, kemi pas rast me zotri Dorakin, kemi shkuar, nuk ju kanë dhënë gjinëve bes, kemi nxerr bes. E besa është shumë e rëndë, për shembull, kur ta marrësh ti për sa kohë i ka dhënë qatë bes, ai nuk ka pas ai zotnia punë mo me këtë ngusnin që e ngus po me neve. Ja kena qu besën, edhe masane i ka ardhë marimi ma mirë.